Përshëndetje nga Departamenti I Edukimit të Gjuhës Angleze. Ky departament ofron programe studimi të tilla si bachelor në gjuhë dhe letërsi angleze, master shkencor po në këto profil, master profesional në mësuesi në dy profilet, arsimi mesëm I lartë dhe arsimi mesëm I ulët, çka u jep mundësi studentëve të gjejnë vendin e tyre në tregun e punës. Përse duhet të studioni gjuhë dhe letërsi angleze? Gjuha dhe letërsia angleze ju jep mundësin të njihni me kultura të ndryshme botërore, çka përbën gur themelin në zhvillimin e shoqërisë tonë drejt shoqërisë perëndimore. Gama e gjëre alternativave të punësimit është një tjetër arsye pse duhet të studioni gjuhë dhe letërsi angleze. Natyrshëm mund të pyesni përse BEDER? BEDER me bindje mund të quhet Universitet Ndërkombëtar. Kjo pasi përbëhet jo vetëm nga staf I kualifikuar vendas, por edhe nga profesor të huaj. Numri studentëve të huaj është një tjetër vlerë e shtuar e Universitetit BEDER. Mund të përmendim vende të ndryshme si Indonezia, Azerbajxhani apo Kirgjistani. Mosimdhënia është një tjetër pikë e rëndësishme e cila fokusohet jo vetëm në zhvillimin profesional të një individi, por edhe në kultivimin e vlerave humane. Ju mi presim në BEDER.